Korupcioni të jetë një vepër penale që i gjykojt nga gjukata e krimeve të rënda. Kjo ka shumë propozimi i Ministrit të Drejci se duar dalimi i bërë publik në faqen e të i zyrtare në Facebook. Si pas Ministri të duhet të shojnë gjithë do ditë se ata që abuzojnë me fonde publike apo shërbime ndajtyre, që ofshin në administratën qëndrore apo lokale të gjykojnë shpet, por edhe me dënim të gjatë si shprej një drejtësi e penale efektive. Ministri i Limit paralajmëron reformim dhe ndryshime në kodin e procedurës penale në funksion të efikasitetit dhe rritjes së shpejtësisë së hetimit. Rishikim dhe reformim parashikohet edhe për Institutin e Gjykimit të Shkurtuar. Kto çështje por edhe shumë të tjera të cilat do t'i diskutojmë në javët në vijim do të përbëjnë reformën më të thellë në fushën e hetimit penal në këto 15 vjet. Reforma e kodit të procedurës penale do të jetë një nga ligjet e para që do të miratojmë në shtator të këtij viti, shpreh ministri